U rikthyem në studion këto momente, siç e shihni, un jam plot me njerëz, ha? Si isha vetëm sot. Kujton se më lam vetëm, por un sot jam plot me njerëz. Jam me grupin e mundjes Iliria, pra dhe me antarin e tyre dhe ish pjestarin, pra më saktë të mundjes Iliria, Ahmet Ademin. Ahmet, si e? Si e kalove? Mirë. A jeni lodhën atje në punë me fëmijët? Ka pak. Ju lodhën. Mund na tregoni diçka më shumë për klubin e mundjes Iliria, Ahmet, në këto momente? Mirëmbrëma të gjithëve. Po, stavin e Radio Televizionit Era, ju faleminderit që morët kona ftuar në këtë studio dhe ju dëshiroj të të mirë, gjithashtu edhe juve. Faleminderit, Ahmet. Po, që të them ne, nga klubi Mundjes Liria, ka shumë për të folë. Fillojmë shumë... pak me krijimin, si ishte krijimi, ato sa vite ka klubi Liria që ushtron? Po, klubi Mundjes Liria është që 30 vite edhe para disa muajve kemi festuar në 30 vjetorin e klubit. Gjithë në ato rezultatet duhet shumë... Shumë të mira, do me thëmë. Shumë ko për të regua, po ja, tash me këto të rritë kemi filluar dhe gjithë më ato shokët e tonë të klubit. A ka një financim për këtë klub këtu në Shkupa? Kush është ai që financon më shumë mund të na tregosh? Për këtë deshta të shumë piqe me vend keve keni pitur. Këtu mas pari klubi Mundjes Liria kur është hapur apo si të them falenderojmë gjithë. Shumë ka falendrime se ndoshta unë mundem t'i haroj apo në momentin nuk mund t'i përkujtoj, por shkolla fillore Liria dhe klubi Mundjes Liria nuk do t'i haron kur, se ka shumë mundës që kanë korë suksese dhe i vetëmi klub që i ka tërgu dhe botës se vërtet jemi në mundësa që akoma dhe të vazhdojmë ato, nuk dhe të ndërpresim. Falendrojmë shumë për organizim, për ndimët që thuat ju, du të falendrojmë gjithë edhe qashin e vjetër që sënë qashirë që punojnë me qitore, dugoja këtë, ato kanë qenë gjithë kraj djath i klubin Mundjes Liria. Po edhe ne nuk kemi dëshpruar, po të dëshprojmë ato që nuk i kom të regu që i rezultat. Ju kemi të regu se nuk ka shkua jo në dima ative, them, bosh të themi. Po, po ma ndaj gjithë shqiptarat ku do që janë, se ju edhe ju e një vetë nga Shqipëria ka rase që i në përbot në kanë dimu që i mërë në përperendim nga Shqipëria nga Kosova, plus, si të mos edhe gjithë shqiptarat në Naqoni në kanë dimu, Lagjet Shkupjane, Gazibab, Cerov, Dijongs, Karadak Malle, shumë lagjet që i kanë mësu në atë shkollë edhe gjithë kemi tifos... Kush kanë ndihmuar, bashkësia, komuna, po, kush kanë qenë ato që kanë derdhur paratin? Për para s'ka qenë komuna, për para kanë qenë, që të thash, qashije vjetër. Po. Popullata shqiptar, rrethi, shkupi... Thjesht populli, po. Thjesht ka edhur fonde... Kanë ndihmuar, du të jemi këtu, si thot e kemi një njën, thot, partit vine shkollë, si uj, po... Klubet mesin, neve në kanë dimu për shimon për spriteti, falemderojnë dhe gjithë ato që kanë qenë kretari për shëndes, ashtu edhe PDSH-ja në kanë dimu, pa ashtu edhe BDI-ja, gjithë falemderit edhe gjithë... Normale sporti, nuk futet politikë po, do të jarë. Po, në kanë dimu edhe momentalisht tash e kemi edhe kretarin tonë edhe për shëndes, i zetë me gjitin, se atim dukur si për e sho, shumë për i hec fati, shumë ndodhen të gjonë ataj që ja... Një kanë dimuar shumë? Po, kësi komune e qajrit, po në ndimon edhe atë, kemi sekretar të klubit, po? Edhe është i ri, po në atë aspektin të thash deshë atë ka shumë fatë edhe komën e ka të letë, edhe isha Allah shtu i shkonë. Ja këtu momenti e erë dhe sheshin Skënderbeut u vëndodhë patë një fataj, plus ja përvarsia, po kurse me këtë moment du të thëmë që ndështë e ka fatë edhe ne du të, me fatë nuk shkonë këne, por du të edhe me punë, edhe me mund me gjithë, që do të kemi do një rezultat të mirë. Do zoti dhe ne zotin para dhe gjithë falendrojmë të gjithë. Unë mund të thëmë, kërkoj falje, mui t'i harojnë dhe një që nuk e përmenimi, po klubi mund të ziri nuk i haronë, se kemi rrasët ta që kemi bo i vetëmi klub, ma që një që kemi bo web faqe, internet, do t'i ketë, do t'i kemë, do histori, do t'i shtimë më t'i mbrena, plus do libra, dhe, kush ka korë, kush ka vetë dresin, se në është një fjallë të netë, mundje, kush ka vetë dresin të kalë të dhabat, kush kur zhish ma, po. Kur zhish në ndeshem, dhe më dhëmë me që në mundje, ne gjithë të shkujmë kush ka dhënë kontributin. Nuk do me thonë kemi që në ndrymojnë, më stjarëm edhe televizore, revistat, faktin, flakën, lajmin, gjithë i përshëndesë edhe në emër të Zotit i dëshiroj të gjithëve suksese edhe jetë të lumë të me ato punë edhe të kemë suksese. Unë doja të pyesja Ahmeti vetë, kur e ka lënë mundje? Kur ka qenë e kua që e la, pse e la, dhe thoja?
A ke pasur një, keni pasur ndonjë? Shefe, unë jam sponsor për këtë në mundje. Në mundje jam në vitin 1984 jam marrë me mundje, edhe është një punë cilëm shtyllë, prap du ta falenderoj shkollën fillore Liria, se aty ku mësua, se tre herë du shkollën Liri. Po. E dua për shemb se aty jam lindur, s'ka as 100-200 metra që e kam pat afër shpinë aty në lagjin Gazibab. Plus aty ku mësua edhe përshëndes mësuesën time, se ajo është në pension, Zera Rushitin. Edhe plus gjithë asimtarët që na kanë edukuar gjithë mande edhe me mundje, unë kom qenë që rezultatet mia kanë qenë atko trajnë janë bojë Jugoslavi, në ishë Jugoslavi, në kampionat Jugoslavi, dyre këmë qenë, këmë kandidat për me shku në kampionat bërëtor në Paris, të edhe të pensën, të edhe të gjashtë në ishë në kampionat evropian, po ndodhën si ndodhën. A ka pasu në atë ko, si do thoja, parajgjikime? Ka pasu shumë për djarë, si e të kazoj, unë këmë qenë dyre kandidat, se atës ka pasu shumë në atë kohën time. Shumë mund të? Jo, që ka pasu, po, në atë kohën, jam kohën në Liri edhe plus po? Qërë, mund të thuash disa nga ata emrat që kanë qenë atëherë apo si mban më nga ata bashkëtarët e tu? Jo, unë e kam qenë, do të thonë kam parë, jo shqiptar që kanë qenë çera klube, po, unë po. Ato gjithë i kam shumë. Kush ka qenë ai kundërshtari juaj, si më thënë ai klub kundërshtar për herë që ka qenë me Liri? Kam pat më kundërshtar kam pat nga Prishtina, një ka qenë Hamdi Çila dhe përshëndetë edhe atë mik të ngushtë kam, e kam pat më të vështirë më atë mundje. Po prapë ke mund. Po e mund edhe u desh të shkojnë kampionat botror, nuk ndodhi si ndolli. Atër kanë qenë situatat me shqiptarë shumë me kanë shtipur e jo veç unë jam i ri unë po, shumë njërës të tjerë mund të vjetër Abdullah Mehmetin e shumë e shumë Baram Qerole shumë që i kanë korser ju kanë bo pa dë dalavere si me tanë pa drejtësi e për qatë e kemi ne nësë tjarëm edhe ka dhe të njëra që ju kanë zbarë flok legendën tonë të gjallë e kemi me të Azalaj Begun aja është i pari që ka fillu me mundje me Kristin që kanë për Halush Amiti, Madej, Arush, Sinanin, i përshëndet që gjithë ato edhe Gjelal Zekin, këtë më dhëndë kanë qenë shumë edhe organizatorë tjerë që kanë qenë, kanë kontribu për klubin mundirisë. Nuk ka komedis, kam që ka të flasëm për klubin mundirisë. Do flasëm akoma më shumë, do flasëm edhe me fmi që i kemi studio, Ahmet, por më parë do shkojmë në një tjetër pikë muzikore, si që kemi në zakon në emisionin tonë dhe do rikëthejmë i përsëris të bashkë në studio. Shkojmë regjia. U rikëthejmë në studio në këto momente, unë do filloj Ahmet me gjithë fmi t'i pysë në vakë. Se sa vjeç janë, sa kohë kanë që merren, do filloj me të parin, me më të voglin, nuk e di kush është më i vogël. Ky apo ky? Kush është më i vogël? Ti je? Ti që ke më vogël? Ti do kush? Me klasa ne shkoj. Me klasa, mirë, ta pyesim. Ta pyesim. Si quhesh ti? Unë quhem Riyat Recep. Riyat Recep, sa kohë ke që merresh me mundin ja? Unë kam 6 muaj. 6 muaj. Pëlqen sporti mundje? Po. Të pëlqen si lindi ideja që të merresh me mundje? Se dite, mami ose babi. Të ka sjellë, ë? Ahmet, kush e ka sjellë babi ka sjellë? Po, afër kanë atë shkollën dhe kanë pa ikën. Po, po, po. Fillojmë me tjetrin e pyesim. Këtë tjetër i vaçes me sa duket këtë tjetri. Po, vazhdojmë me tjetrin, më të voglin. Ta pyesim, ju si e keni emrin? Unë quhem Elmedin se filloj. Elmedin, po ti sa kohë ke që merresh? Që 5 muaj. 5 muaj. Po. A të pëlqen sporti mundjes? Po, shumë. Shumë pëlqen, a? Okej, okay. Vazhdojmë me këtë çunin e vogël që kemi afër. Ju si quheni? Unë quhem Sami Recepi. Sami Recepi. Sa kohë ke ti Sami që merresh? Unë merrem me sport mundje për 6 muaj. 6 muaj. Pëlqen? Po. Keni fituar ndonjë medalje apo jo akoma jo? Jo akoma. Kemi këta dy gangstera të mbrapa. Sa ka fituar ai? Ta pyesim edhe çunin tjetër. Gangster. Po, kanë marr. Pyesim të voglin tjetër. Ti sa vjeç je? 13. 13. Ke kohë shumë që merresh me mundje? Po. Edhe ti sa ke? 6 muaj. Edhe ti 6 muaj. Emrin se trego. Emir Abazi. Emir Abazi. Emir, shoh tu pas ke një frymë ku nga mundja apo nga gjë tjetër? Nga mundja. Nga mundja, a? Edhe vritesh domethënë mundje, se ke problem. Po. Edhe kështu me ovra nuk e ke problem, nuk friksohesh, a? Ja. Nuk tutesh. Ja, okay, stutet. Hajde ti që stutesh ti tjetër këtu. Afrohu pak. Ti si e ke emrin? Unë quhem Fisnik Dora. Ti fisnik dura, do me tënë. Sa kohë ke ti fisnik që merresh me mundje? Ka kohë që 3 vite. 3 vjetë. To 3 vjetë, si lindi ideja për do marrë ti me mundje? Lindi, së pas... A, po kotë, që i ditë bukur djetë, ja? Mund nga tregojsh diçka, shofë shumë medalje, kupë keni marrë këtu. Si i keni fituar këto, ku i keni fituar? Kemi fituar, kemi marrë pjesë në Bulgari, në vendet tjerë, në Turki. Ke qenë edhe në Bulgari edhe në Turqi ke qenë? Po. Po, sa medalje ke marrë deri tani? Kam 5 medalje të arta. 5 medalje të arta. Po. Dhe
Mendon se do vazhdosh ti fitosh po. Tjeret, ëh. Po këtu në Maqedoni çfarë vendi jeni? Në Maqedoni jam vendin e parë. Në vendin e parë, domethënë fisnik. Në kategorinë tim. Në kategorinë tënde jeni në vendin e parë fisnik. Bravo, edhe unë kështu. Shpresoj të shoh për herë vendin e parë. Ta pyesim edhe të fundit. Tashmë më i madhi ky është apo është shumë i gjatë? Më i gjatë. Më i gjatë dukesh. Mund të na flasësh si quhesh tani? Fuat Çaili. Fuat Çaili, sa vjeç je? 13. 13 ti Fuat. Po sa kohë ke që merresh me ti? Që një vit. Një vit. A po të pëlqen? Po. Po të pëlqen domethënë. Sa herë në javë mund të tregoni edhe për televizionin, për gjithë ata që kanë dëshirë të vinë të merren me mundje të moshës tuaj ose më të mëdhen, nuk e di sa grup deri çfarë moshe i keni grup moshat atje? Sa herë në javë ushtroni? 5 herë në javë. 5 herë në javë domethënë ushtroni. Po. A ju pëlqen? Po. Po. Ok, shpresoj edhe unë, si kjo tjetër ke fitu dhe ti medalje besoj, ha? Ke fitu medalje. Do vazhdojnë tani me Ametin, varum edhe me fëmit ato intervistat e vogle Amet. Unë do të pyesja pak më shumë për kupën, ku e keni fituar, medaljet, kush janë ata sponsor që paguajnë ultimet, po, apo i paguajnë vetë fëmit? Shefe, prap tema shumë. Dojnëm tema interesante. Këto janë të... Këto mundësat e ri janë që u përshëndetën dhe u prezentuar, që ta këto 5 mujë që i ushtrojmë, të rejnë akoma nuk kanë marrë pjesë në gara, në morë që pesojmë se janë pak në moshë, vesh, vinë. Kemi dy nga... Këse to janë tre, një një fisnik duro u boj pari, ka qenë një garë që 10 vites kemi marrë pjesë, kjo është garë shkollat filore në Maqedoni, marrën pjesë që cale ka për mundje, basket, handball apo futbol, edhe ne të premë të murëm pjesë dhe ja korëm dy medale të artë, të argjendë dhe të bronzë, 7, gjithë. Këto jam në fillimi është starti i... I diçka e të madhe të të... Mune, ma ndetë duhet pa punë s'ka zë. Normale, e vërtet është... E vërtet. Sponzorat që thatë pyqen, mom të lishë neve në ndimon komuna Çajirit, po kemi edhe... Shok, kolega, po fëqina, po që kanë... Që janë dashamirës... Dashamirës, du t'i përshëndes... Po, t'i përshëndesim së bashku. Tu t'i vlezët Fuatin dhe Fejimin nga Erot Turs ka një film, edhe ato në ndimojmë shumë për... Për të ultimet që bëni. Por ultimet, edhe ato në ndimojmë për ultime, që ka diçka për fëmit, shumë jenë... Në cilë moment në ndimojmë, i përshëndesim nga zemra, zoti u ndimovët dhe ishë problemët, sa ma shumë në... E vërtet është e zë. Edhe Ismail Abazin, Besa, Kom, Ero Kom, edhe atë e përshëndesmi dhe i në gjithmonë kuran therë, kanë edhe në vinë turpë, që kemë tjaref mi denën në ative sponsor, po atë vetë në interesonë dhe se në ndimojnë, kemi patë për të dhe vetorin në kanë ndimue, Besa Kome, Rokome, Qashier, Bit Bazare, shumë shok, lagjet, që themi, me një kohë në kanë ndimue dhe Komuna Sarajt, e përshëndes edhe atë ministrin, ka qenë në kanë ndimue, Imer Selmani, atë shërë, ministrë ka qenë ajtë në kanë ndimue, plus, mos të tharojmë kretarin tonë komuna i ri, po është, si thënë kënë, do tjetë cari i lagjës tonë të mëmë dalisha jashtë që në ndimon, po, i dhe të me gjitin, përshëndes nga zemra. Kanërë më e kemi lodhe dhe atë, se du me thonë shumërë nuk ka vesh klubi mundis liri, janë atë komunë, komuna i profesionë dhe qëra klube, po momentalisht ne shumë kemi gare dhe qëra gore, po kur nuk në afkenë, si të mos edhe të komunës që janë aty edhe ato ku na shojnë. Po do të pyesja për këtë kupën ku jeni fituar. Kupën e kemi fituar ato, se ka shumë kupa. Lidhja këto janë kjo kupë që ka ardhur nga ata që patëm me shkolla në Koçanin, qytetin krye qytetit. Kjo kupë është prandaj vjen domethënë. Prandaj vjen. Me të çfarë vendi keni marrë vendin e parë? Vendin e parë. Ku shkoni vendin e parë merkeni, me sa duket? Po tash. Me të vërtet pas keni bërë një staf tepër të fortë. Po shive tash ne kur bisedojmë të mundja dhe rëllëdate, këto mund të thëmë janë filestarë, se akoma, ka Liria le matë medale. Dhe i shfarë grupë mosë u shtrojnë të Liria? Keni, po, kemi prej... Keni dhe profesionistët atashe? Pio klasës partë, dhe 4, ne nuk vetë me shokë që jemi ati mund të alish, edhe ato i përshëndes, se unë jam si ndimësi të nerave, apo jam që ka nevoj, ju ndimoje... Kemi profesor Sar Sadikun e përshëndes, se datë baftiu në dhaja është, mas 30 vite është një histori, një mundës të vojtë asimtari e të gatë fështëturës, Sefjan Ismailin, edhe Nehat Gjaferin,
to që përmendna, to janë trenera që ndihmojnë. Në një, nuk kemi kur në shpytja, nuk kemi sociali ndihmë një në qytet, po edhe sekretari mos tarojmë, sekretarin e kemi, edhe ai mund të ka qenë sekretarin e Federatës Mundjes Besnike Jupin, edhe ai na ndihmon, domethënë edhe plus mundsa të tjerë këtë të lirisë që kanë këtë. No. Jemi të lidhur, nuk kemi asnjëni, nuk kemi poste me të thënë të vetes, kemi poste jo ajo kështu. Ne jemi mirë, po. Thjesht dali mirë puna që bëni. Mirë, po mos t'i harrojmë, ne kemi gjithë çfarë ndodh në përgara, ne gjithë jemi kontakt me legjendën të Xhall, me Tazalloj Begun, gjithë ai na korrigjon shumë gjëna ku çite, më thon ti për atë marrmi plan programe. Po, plan programe. Edhe në vinë në e mëstarëm edhe Hajru Sinanin, edhe i ka qenë, sash më ato janë në vetit, shumë në thënë, ju në trisht, ash ne gjithë. Normale, duhet edhe ne të mësëm disa gjëra, normale, sa të rosh të mësosht. Kukaj falje, ka shumë për të përmendur, të thamë të dejten, po, që të mësë për lagjit e Shkupit, edhe gjithë, i përshëndet gjithë Shkupianat, Shqiptarët, pa mërë për të ku do që ndollën, ato, nëse kur shkojmë të kunin, në ndimojnë, pa mërë, a, mund të jeni, a, paktën edhe kanë salon edhe të paguim të kuna, po gjithë janë në ndimën. Për çfarë Zoti i shpërblet të gjithë që ndimojnë mundjes. Po edhe sport, unë kisha pa dëshirë që se ne të vinë të shtojnë, nuk është e mirë që ne nuk ju marrim tolla. Po. Si për dukun na kush me tolla. Si është, do të pyesja edhe për të. Si kundër është, po si është ta fëmijë që i shohim ne këtu nuk paguajnë tolla? Po ja, për shembull tolla nuk paguajnë. Kur vjen puna te dikun, vjen ta përshëndesë dhatë se nuk ka veshme ti përshëndesë atë, unë përshëndesë gjithë. Po, po, e vërtet është. Po do të thoja këta fëmi që janë këtu, nuk paguajnë tolla? Nuk paguajnë, se është mundja, pse ka ndodhë mundja, është ka shumë rezultate. Po nuk ka investim, pra atë do flasim pak më nuk po. Nuk ka vërtet, kemi, kemi të një gardë që ka, kur kemi restorane, shkojmë të restorane Tusha, po mande edhe në ndimon restorane Cufa. Zdo gjë fri? Po, restorane Cufa edhe në ndimon për shimë. Zdo gjë fri për jo? Po, këtë fri. E kam fjalën. Jo frikë do më thon se po çoftë kushton diçka të gjithë na gjithë për gjithë se andek ne kupton na po diçka dashimërsi për mundjen qetësi edhe kjo mundje me ky sport kaq i bukur në vite dhe nuk e di pse këto kohë të fundit ka filluar të humbi vlerat dhe ne do flasim për atë gjë, do flasim mbas këngës Trallës. Nuk e di sa është gati regjia në këtë moment dhe shkojmë dhe me këngën e Rallës, shkojmë me Toni Braxton, nuk e di sa është gati me këngën e re që e kemi sot, mund të shkojmë ta dëgjojmë. Shkojmë regjia. U rikthyem prap studio me mundësat e klubit Iliria dhe do vazhdojmë prap klubi mundës Iliria. Iliria, fal Ahmet, se un Iliria është një është një plazë Durrës. Ilirida. Po, edhe e indrova i çikun, fal Ahmet, lapsus i vogël, transmetim vetë të detit, no? Ne vazhdojmë me temën tonë, pra un do të pyesja për temën tonë. Momente kemi SMS tu nga Lina, përshëndet në studio, tema se di ju lutna lëshoni Masarin, thot Real Love. E kishim këngën e Masarit, nuk e di regjia sa ishte e inkuadruar. Pse i ka humbur sporti i mundjes vlerat që i ka pasur, Ahmet? Ça ishte kjo pyetje e madhe? Po mundje pse do të dhe situatat kuptohet gjithë ishim u thlabi u prishëm në Republikë Kanande, po ne nuk imi ndërprej mundja klubi, mundja të gjithë ka vazhdu me gara, me servigjën madhe, për te që kanë kushtet, problemet, së tje si të shqiptarë si në ndodhën shumë, ja. Po të cilëmi prap, Kosova e panvaro dhe i përshëndes se Kosova po, që po, e të gjithë. Po, e gjë e male është kjo, gjë e male. Dhe të hapë pak po, atë temër. Atë të vështërësi që nështë ashtë është me Zotin para gjithë dhe të hecin sportistët qiptarë. Të themi dhe ne, tashma kemi... Vlerat kanë upë se nuk ka investime. Investime për shemë, si ku të marrë me shemë në Maqedoni, investor shumë në futbol, apo në dëvonë. Jo vetëm këtu, po në të gjitha mundin e Balkanit. Balkanit, ku da, shofish nuk ka në kusë fa rezultati. Në mundje nuk duhet shumë investim. Pa ka ma, kjeve sukses. Neve në mungon... Të thoja, këta të rinj, që po vazhdojnë këtë sport, ka që të bukur dhe të arruar nga disa njerës, qëfar fitimi kanë kur të rritë? Qëfar fitimi është kanë? Për shumë, këtë unë shofë që Fisniku ka marrë një diplom, i cili ka marrë vëndin e parë, përvesa e diploma, ka të ardhur a para për Fisniku, kur e merë të diplom? Kjo është pyetje shumë e vend, se kuptohet se qëfar shteti jemi, a vëndonë. Ti sportisti si mos të asigurojsh të paktën një stipendion. Ai kesi fëmijë tash më ndash mund të dhënë të holla. Kujt mundet t'i japim të thirrje? Ministrisë Kulturës, kush janë ata? Të thirrje nuk janë si pari si fundit që e kanë bërë thirrje, plot thirrje. Po, e vërtetë është, e vërtetë është, por ne do mundohemi. Po.
Sa do të thënë, është për të ardhur keq, është për të ardhur keq. Fal Zotit. Sepse prap të themi se të gjithë kaq gjuna që këta fëmijë me kaq pasion të bëjnë një sport të tillë, por në fund ja fundit të vjen një kohë që duhet një stimul. Duhet një stimul. A është e vërteta? Po, Adrian. Pyetim edhe se këto kur dalin pisëvitje duhet një lëngë të pinë diçka. Po, sa lëngë, atë ti harxhon energji, harxhon energji në stërvitje. Për para kanë qenë, është për gjuna, për kur kujtohet, unë e mbaj pak ma i rikëm qenë, ajo popullata qarqijës, atër ka patë dhe lëvërdi në bizniset e veta, ajo në kanë bajtë shumë neve. Në kanë bajtë shumë, për tash... Karë dhe qarqijë, ato? Shumë një, shumë e përserimi temat që qarqijin, apo ja tash komuna jonë, për komuna jonë ka shumë halat e veta, kumëtan, nuk ka veç klubi mundetje, ka shumë klube. E po ne këtë paktën, kur shkojmë i arrivin herë, na vjen turpe dhe si përmenin ato... Kush është fondi që jepet për klubin e ja? Ka një fond po kshire, saktuar? Po kshire, kimi fond, është vërtet se është kush bëhet i pari, dyti, tët, i katët i... Ka një fond? Lig, është një fond, merë një rogë si klubi, merë. Si klub, jo po, si individ, jo, si fisnik për kapës... Për para ka qeni që përdhavi kush o beki i pari, dyti, tët, mirë ke stipendion, dhe me dhe në moshtë ata, po... Ata tre njëra që merë me këta fëmi, kush i pagon? Juve kush i pagon? E, si fere. Juve kush i pagon? Ne jemi gjithë vullnetar. Vullnetar? Vullnetar. Të me thënë qëfar abonamenti për të mbijetuar përveç se... Ashtash... Se ne përveç shofim momentin këtu. Po. Ti thua merë me këta fëmi, po përveç saj, ke një profesion tjetër, të dyfisht... Jo, kjo është tjesht pasion, pasionale, qëfar? Si fere. Unë me ato shokët e mi që jemi të klubin Mundesliga, mom të rështë e sala nuk paguim ashe liri, jetë ajo shkolla liri. Po, po, nuk kemi dojtë të ushtëm në si mundjet të mëllajtë, për të fëmijit. Po, neve në ka shteti borç edhe shkolla e dinë në lejonat, falemderit gjithë shkollën liria, po, edhe gjithë në kushkem e përzatëm e dhe. Po, ajo që limi të cine në nëvujtë e salë, por shemë në ameti se që ka banë si ndymon. Po, sa të bredhe rrugve, ma mirë ndymojme dhe këtive nëzënëzve. E vërtetës, e vërtetës. Që lujnë futbol, mbrëmje, e këtër është një pikë që edhe ato më smenu më thashtë, jo që du t'i harojmë ne, më si përmeni, jo me falemnderit. Unë e sa du mujtë ju them, falemnderit, falemnderit të gjithve, po është gjithë, ne mund të Zotit, përshëndet Zotit i shpërblev ato që në ndimojnë, se ka lagje që vinë pi Araçine, pi Kondove, Carajt, lagje që kupit Gazibab, Dijon, Butel, Shair, Cerov, Karagmal, Dujanxik, të gjithë lagjet e Shkupit edhe Rrethina, vinë, ato bëjnë loja futbolit nga një orë, ajo i takon shkollës, po mërë mbrëmja e ka klubi Mundesliga. Ma të tolla, ne pak të një mdimojmë mit, ku kemi gara, andej, shkojmë nga kushtë në mdimojmë, dhe më dhonë, ka shumë... Shumë... Mëndohen e dhe si që gjeni diçka, gjeni një fond, një fond vogël, që të pakteni një trajner, një diçka vogël. Trajner ka sporte, nga kushtë në dhuron, unë të thash edhe partit që... Gjera elementare që duen... Në ndimon, Eli Ladhi në ka dhamë do patika në herë, e do qevë në apin, shumë... Në dhurojnë, akumë të në qivë... Diçka si sponsor i vogël, në thojnë zato toja... Dhe komunë, më starojnë komunë, është tash... Kanë herë delë të komunat që kash, në ndimon, ato kanë qera probleme, më pak se pap... Në ndimon, në përsa të i falendrojmë gjithë... Po të ardhëm, shpresojmë që... Do të në Shpresojmë, vetë, shpresojmë. Jo, neve mua, këtë klubë, që këtë klubë është edhe vërtet ka rrita. Ne më shtipëra më nuk është që këtë e nuk do të apërmere. Ti ka ndodhë një rast në Amerikë, është vërtet një interesante, e kam pytën një Amerikan, ku është Maqedonia, e ka thotë në fali, nuk e di unë ku është Maqedonia, po unë e di që është bë një Shaban Tërstejna, Olimpik, sa të e diat, ku është Shkopa, para mdoj nuk e ka njohë Maqedonin, sa e ka njohë klubin Mundesliga. Kjo të një gje e madhe, kush në qikon ato do të dhe pak më parë. Dhe të dhe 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 pak më parë. Dhe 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 pak më parë, Amet, ku po flisni në bashkë, kush në qikon, kush është aji, dikush e ka dëshirë të bëhet, pse jo e presidenti klubit Liria, pse jo, dikush e ka para, nuk diku t'i qojnë këto momente, pse mos bëhet? Po qëse do ka tolla, para, ka tolla, qëse do të fiton, këtë shprobleme edhe nga Zotë, edhe nga gjithë, familje ta përshëndet, që ati mund të investojnë? Se jo, pëse mos investojnë të momente që po nga shikon dikush? Po, ka në kush, shtash pëse imi me shkuj, në kush të bënd një hajgare, pak i ngacmojmë, ne andekne, në qëse dëni edhe vajza të fit, bëjnë të të kishë qenë vajza më ushtu, ne kishëmi finansuve, po edhe vajza mund të ushtojnë, dhe me thonë kanë qëra shtetet që korin shumë suksese, dhe me thonë nuk ka puna veç të kenë ku
interes, duhet pak. Atëto, unë do vazhdoja me diçka tjetër në këtë moment, do të pyesa ti bëje një krahasim këtyre mundësave të vegjël, siç po flisnim edhe pak më parë para reklamave, me kë i krahasoni duke filluar që nga Krawandi, e të përfundojmë këtu. Fillojmë me të parin. Si të ishte ai krahasimi jot ashtu si Ahmet? Shife, unë nuk jam ndonjë ekspert, po sa muj me atë mundjen time se unë patën... Normale, me atë shumë perëndim, por çeta qëllimi se ne ku kemi qenë një gjenerata ime pi 84 që kemi ushtuar deri në vetën. Unë mandej 87 kom ndërprej një kohë se kom qenë një përshmëngull në Norvegjin në 1987 që kom qenë familjarisht, mandej jo ushtri, Jugoslavia, ne që të ndodhë si shumë ato situarat edhe shumë kom qenë përëndim edhe ndje partën. Unë nuk jam ekspert për sa shoh, për shembull, ja ki Emir Abazi ka një stil sigur, e kam një fqinje dhe atë e përshëndes Abazeminit. Po, ki edhe ki, së, dhe më thonë ki, Elmedini dhe Abadhi kanë një stil për basket. Kanë një stil sikur Abazemini. Ja Abazemini ka qenë sportist Kosovë, ka qenë Abazemini në ndër talentet shumë të mirë në Jugosllavi, ka qenë suksesi i tretë Evropës dhe shumë që kanë ndodhur që rase që po këta të dy më thanë që kemi 6 muaj këtu. Po gjatë jo kish më ka ushtu 2-3 vite, 1 vit diçka, kurse ki. A ki i duhet të punon? I ka po të punojë. Gjan babas vetë se dhe babën e ka pat. E përshëndes babën e vet se edhe ka qenë mundësi mirë. Përshëndesim dhe ne, po ne thimë si pseudonimi ka Pele. Shpresojmë edhe ne, bëhet edhe fisnikë si baba. I qetri Sara Xhepi, Riat Xhepi, ki ka një stil, une sa e kuptoj dhe do shumë, si Shaban Tërstena e kondo, aktor, aksione. A qetri e ka stilin e ta shopi pak se nuk e shesh po, brafa. Po, ta shopi në rrën pak. Se Mirë Recepi, a i ka stilin e Shaban Sediut dhe atë përshëndesmi dhe ajo shkretari Ferradës Mundjes, prezidenti Ferradës. A ju ndimojnë dhe pak? Po, sa ka mundësi ndimojnë, dhe më thonë. Me qëfar është ndimë? Po, si Federata edhe ajo, në ato kushtet e veta, edhe ajo ka do probleme, po, pak të ndi, ka forcim të gjithë edhe dhe të bëhet mirë. Federata e Mundjes, nga kush përbohet? Federata e Mundjes është kam shqiptar apo më shumë shqiptar. Po, kemi presidentin e kemi shqiptar, sekretarin disa kemi edhe ajo është. Do shkoja te kjo, kemi një mesazh, më falë, Krem Berberi përshëndet tot edhe është duke u përgatitur për promovim. E Krem Berberin e njeh. Ah, përshëndet. Ajo Bekimi, ai Bekimin e përshëndet. Fizeli Bekimi, unë përshëndes Bekimin. Duke ti ne shkruajmë atë vlog dhe kemi apo rrymi. Sot jo. Unë e gale, unë ka nërë ku shkëm rruem të Bekimi e përshëndes, kurse flogët i heke i përshëndet të Osmanin Mavrovkësh, ose Bea atje e përshëndes të Osmanin, a i gjithë për sport të ka nërë. Po, vazhdojmë. Kurse ki tjetëri, indian Bajram Qerollit, ka dhe stilë si Abdullon Mehmeti, janë ato kanë korë suksese shumë. Janë shumë do mundësat që kemi korë, liria ka Shaban Tërstenën e Bajram Qerollit, Shaban se duhe Abdullon Mehmetin e Bajram Qerollit, Lagime Jupin e e shumë qertë. Po flisnim për them, tham që kemi një president shqiptar. Po, presidenti shqiptar është Shaban Sejdiuaj. Po, Shaban Sejdiuaj tepër i njohur, do të them, tepër i njohur. Edhe nuk lëshon një fond dyer vendin e tretë në Olimpiadë, Los Angeles. Po, okay, ka 3 pjesë marrës ka qenë plus ka qenë. Po, e dim të gjitha ato gjëra për Shabanin, por nuk e di sa është ai, sa është i disponuar për ju t'i japi një fond. Shive, ai mundot, se nuk ka problemi të Shaban Sediu. Nuk i ka ai fondet. Problemi është te shteti. Shteti apo? Edhe unë si Arjan nuk i di. Jo, problemi është te shteti, për shembull, shkon investon do pare ku nuk duhet, apo kam. Është unë nuk do të thamë sport i dëshiroj këtë gjë të mirë me sporte. Po, e vërtetë është. Do doja toja diçka tjetër, do doja toja që beson se te federata shifet një distancim midis atyre ekipeve shqiptare dhe atyre maqedonisë. Shive. Kush ishte ajo që do e cekje ti më shumë, ajo gjë, a do ishte kjo, apo jo? Me punë gjithë i ka përcena. Do me thëni mund gjitha gjëra, do me thëni po do një pari gjithve a thëni undët dhe taj. Ja, pa du pak një ati të themi, ne kemi si klube shqiptare, kemi ati via presidentin atë kemi. Okej, unë po theme kemi presidentin, kemi gjithë, por te fondi. Te fondi është problem, se fondi... Te fondi po plasim, Ahmet. Fondi është po. Ka shumë... Te fondi gjitha gjura. Ndim të vogël kemi për shtetit. Ndim vogël, shumë është ndim e vogël, ja, pa kjo ishte aje që toni, pa. Kjo është një ndim shumë e vogël e shtetit të Ahmeti, nuk e di pse, nuk e di
duhet të pyetur ata kur ti kemi ndonjëherë studio dikën nga pushtetarët, do të bënim edhe këtë pyetje, do bënim shumë pyetje tjera me, por më parë do shkojmë edhe me një këngë tjetër që ti jemi përsëri së bashku, ti jemi në momentet e fundit së bashku dhe juve mos u bën kaq shumë. Ja, ja, se gjithë ne unë kur vëmë te financimi gjithë ne kemi edhe shok ton që se edhe ato në pyti për këse gjona, edhe unë ne ju të tonë ma shumë, përshëndes ma shumë, ne kemi afer në shkollën fillore Livi dhe klubi Qajrë Qanë, që thënë ja pasha të kjeri, thënë, ne ju thëmë shumër, mes me qeni ju, me nëndimu ne kërkunë, por falë zorit ato nëndimu, gjithë për bëllat dhe shqiptare nëndimu ne. E vërtetë, Samet, të shkojme dhe me këngë në vazhdim, nuk e disa është gati, regjia mundet të qojme këngë tjetër, të di shkojme. U rikthyer në mas reklamave, këto janë momentet e fundit që unë do i mbaj pra dhe pjesëtarët e grupit Liria dhe Ameta Deming këtu bashkë me ta fëmi kaq do thoja talenta dhe shpresoj të vazhdojnë me këtë vrull që e kanë marrë. Do vazhdoja të pyesja edhe një herë pra gjithë se çfarë do thonin për fund. E vazhdoj me Fisnikun. Me Fisnikun me që është ai që ka fituar vendin e parë. Fisnik, mund të thuash diçka? Ta afrojmë edhe mikrofonin, afër teje. Po, Fisnik. Mund të thuash diçka, një përshëndetje në fund, kujt ja dedikon vendin e parë, kujt ja dedikon gjithë atyre që të kanë mbështetur, kush kanë mbështetur më shumë familja? E përshëndes gjithë familjen time, dhe shkollën fillore Liria, dhe klasën time, 8-4. Okej, okay, bravo, Fisnik, dhe shpresoj edhe unë që për herë të jesh kaq i suksesshëm sa që momentalisht. Vazhdojmë edhe me një nga djemë të tjerë. Vazhdojmë me ty. E përshëndes gjithë familjen time, shkollën Lirie Mentaz Alaj Begu dhe 7-4 në Liri. Ok, shpresoj dhe unë që edhe ti t'jesh aq i madh se je, ne smundemi dot me gjithë, i shpresojmë dhe gjithë fëmijëve tjerë që t'jenë kaq suksesëm dhe të vazhdojnë, si që përmëndën dhe pak më parë, mos i përsërisim për herë fjalet të vrullt ma. Amet, ti çfarë do shtoje për fund? Për gjithë ata që po na shohin këto momente në të vëjera bardhëzi. Si pikë së pari, ju falenderoj juve dhe televizorin ERA, edhe gjithë televizorat, sidomos nështë nuk keni konkurent, po unë ju lëshoj sukses, të gjithë radhën televizorin me qënisë shqiptar, Alsatin, e gjithë kurënë të qeshtja klubi Mundis Liria në ndimojnë, e përshëndes të kenë suksese, revistat, fakti, lajmë, ketë. Edhe ata koha të më thënë edhe lajmë. Një punë të mirë me ju. Edhe ata shumë, edhe nga Shqipëria, edhe nga Kosova, gjithë në kanë përkra, në kanë paraqitur, të më thënë edhe kemi korë suksese. E që nga përqesh. Keshën se du të përnoj këto. E i përshëndes gjithë tifozët. E Mundjes? Mundjes Liria, gjithashtu edhe tifozët e Shveceras, edhe ato na përkrahin. Edhe ata jo përshëndesin. Edhe zgjohën kryetarin e zgjohën edhe atë përshëndes. I përshëndesin të gjithë qytetarët, komunën Çajrit, të gjithë i përshëndes. Okej, okay, përshëndesin. Zoti i shpërbleft. Gjithë Ahmet, faleminderit që ishin studio me ne, faleminderit shumë, i falenderoj edhe çunat që ishin këtu me ne. Shpresoj që për herë të mbledhim. Shokun tim unë përshëndes Lutfi Xhelilin, se ai është ndër më të vjetër momentalisht. Dhe ku kemi ndë që ka gjithë dhe me përshëndetë. Edhe ne përshëndetëm shumë. Edhe shpresoj që shumë shpejt të jeni pra, të jeni. Amet, të jeni në Maja. Në Maja dhe të keni një sponsor të për të fort. Falemderit, gjithashtu. Akoma më mirë, të shumë. Edhe të keni ndë një sukses në punë, të më shumë. Falemderit, Amet, edhe juve që ishit sot me ne. I falenderojmë, edhe i përcjenim tashmën këto momente, klubin Liria, dhe i përshëndesim dhe njëherë nga zemra që ishit. Falemderit shumë.